Ministri danez i mbrojtjes sot në Elbasan. Sa po kam rritur në qytetin e Elbasanit, Hans Hekemp, ministri i mbrojtjes i Danimarkës, u shtakuar me zyrtarë të pushtetit lokal në prefekturën dhe bashkinë e Elbasanit. Objektivi ynë është stabilizimi i situatës në këtë pjesë të Europës dhe më pas integrimi i Shqipërisë në komunitetin evropian, ka thënë Hekemp. Danimarka, tha ai, po bën të gjitha përpjekjet që të ndihmojnë sa të mundet në zgjidhjen e çështjes kosovare. Ne, tha ministri danez i mbrojtjes Hekemp, po përgatitemi dhe përstrehimin e kosovarëve në periudhën e dimrit. Më pas, Hekemp ka vizituar kampin e Krasës ku janë të disekuar dhe trupa daneze. Aty ai është njohur me gjendjen e kampit, me misionin e trupave të NATO-s dhe i ka falendëruar atë për kontributin që po japin në ndihmë të kosovarëve. Hekemp në kampin e kosovarëve në Krasë tha se po punojnë për fazën e dytë të operacionit, atë të kthimit të kosovarëve në shtëpitë e tyre.